Fushkruja ishte që qyteti ku lideri i Partisë Socialiste Edi Rama vendosi të përmbyllë një seri takimesh në qarkun e Durrësit, ndërsa shkak për këtë mendohet të jetë vota që ky qytet i dha Partisë Socialiste në zgjedhjet lokale ku fitues doli kandidati i saj, i cili këtë herë kërkon besimin e bashkëqytetarëve të tij për të përfaqësuar në parlament. Prania të rinjve në këtë miting ishte mbreslënse dhe i entuziazmuar kryesocialisti Rama i ftoi ata në podium, ndërsa nuk kurseu një veprim sportiv me mikrofonin. Rama në fushkruj u rikthye sërish akuzave të qeverisë për përdorimin e trupës pedagogjike në fushata elektorale, ku theksoi se pas ardhjes së së majtës në pushtet do të merren masa ndëshkimore për ta, ndërsa nuk kurseu ironin në drejtim të shefit të qeverisë. Sot drejtor shkolle që do të përzihet në fushatën elektorale duke bërë presion mbi nxënësit e mësuesit, do të përballen me ligjin pas 23 qershorit. Ju them këtu, drejtorëve të shkollave të Krujës dhe të Fushkrujës, lëreni Saliun se nuk e bani do të mënë majtë fikut. Duke shënjuar aty ku thuhet Partia Socialiste, sipas kryesocialistit Rama, shumë gjëra do të ndryshojnë jetën e shqiptarëve pas 23 qershorit. Duke marrë në dorë fletën e votimit dhe duke vendosur në pak sekonda një kryq tek Partia Socialiste, i vini kryqin taksës së biznesit vogël, ta përgjysmoni tatimin e fitimit dhe t'i jepni vetes mundësinë që të nesërmen të merrni frymë më lirisht dhe të çoni më shumë lekë në shtëpinë tuaj. Më herët lideri i opozitës zhvilloi takime në zonat periferike të qytetit të Durrësit, ku njoh nga afër me shqetësimet dhe kërkesat e tyre.